si e shikoni rritjen e çmimit të bukës kohët e fundit? Rritja e çmimit të bukës është katastrofike për ne. Domthon një bukë që nuk është bukë fare, domthon 5-600 gram ka qenë 700 lekë. U bë 800 lekë. 800 lekë nuk është as gjysmë kilo bukë. Pra është nuk e vlen fare. Po s'kemë çfarë bëjmë. Tjetër. Ja, konkretisht është, ishim duke morëm me dy birek. Breka ka qenë 300 lekë me gjithë. 300 lekë breku që nuk ka qenë as gjysmë e këtij breku. Ka vënë 400 lekë. Domthonë është imagjinojnë më çfarë të merr vërtet është. Doni që cilësia e bukës ka rënë duke qenë se është ngritur çmimi më shumë? Çmimi bukë, cilësia e bukës ka qenë domthonë gjysmë për gjysmë, domthonë atë ç'a hedhën, nuk di ç'a hedhën. Cilësia është po ajo është. E njëjta. E njëjta cilësia, ç'ka qenë. Do të thotë është edhe në rënë bile. Ju sa bukë konsumoni në ditë, sa blini dhe cilën bukë preferoni zakonisht? Tashi ne bukë gruajt është, bukë gruajt, një bukë majnë ditë, ne burë gruaj, e konsumojmë përthuqë, të më gjusë me bukës, me fjallë, ikën kotë me fjallë, nuk ka vlerë, nuk ka shije, shije, le shijen, po edhe si sasi është për gjusë më fare, absolutisht. Të më të shikojmë bukën e para 30 viteve, e para 25 viteve, një bukë ishte 2 kg, 2 kg bukë shkojë gjë familje për 5-6 vetësh. Sot 2 vetës dhe një bukë, se varet nga ushqimi që ke. U jam pensioniste, 70.000 lekë marë, a në punoj kështu punë private, në përshpia. Bukë ka rrit? Ju vetë, sa bukë konsumoni në ditë dhe qëfar bukë preferoni, qëfar merë? Ne morim milë, kështu, me thesë, pa e bë vetë. Pse, nuk e besim të buka që merët në dyqinë? Po, ka më shumë sasi aja që e bëj veto, a është me shishme, aja që e bëj veto, që sa aja. Që bëjt vetëm buka. Nuk e konstatojmë, njësojmë të duket, atë që ku marrën pakër njësoj. Te qinë që marrim në. E marrim... Të barë, të zezë? Të barë. Pa e marrim për 2-3 ditë, sa hamë pakë. A ne vejmë pensioniste, sa në thonë, ka që blejmë, nuk bëjmë debate. Bukë që për që e marë të mirë, marë bukë 600 që. Bukë të barë të zinë? Bukë të barë gjyshi, këtu poshtë. Mendoni që kanë ndryshuar cilësia e bukës? Jo, bukën që marë unë e shumë e mirë. Jemi knaqë? Jam e knaqë. Se kemi vore që ka shku bukë 1.000 lekë. Një kile buke dhe nuk është një kile, se të pakën tjetë i kile më hajtë dhe, po ne ashtë i kile. Roga është, se që dive e shtetit 300.000 lek rogë, a jetat, si jetat do të. Po që nuk e di për cilësi nuk më në flasë, por si qmimi e buke leqe është me unële si gram buke, nuk është ma si qishte. Edhe rritë dhe qmimi këshu që është e pa mund me tjetë është. Marë buke në bardhë, në shpi, në familje. Po është një njëri hanë. Një vëgjë. Po më dhej dy bukë, tre veta. Shë gjësë të lë kërkun. Bilet duke lëgërit që mjesi apo dreka sa njëri i shpi. Duke dalim shu. Se me lëgërit dhe ata duke tre bukë, tre njërës, tre bukë. Shë gjësë nuk është kërkun, në të më thonë nuk delë, fare.